Fundjava dhe sezoni turistik i cili po shkon drejt pikut ka rritur ndjeshëm numrin e vizitorëve në plazhe. Në këtë ditë nxehta via bregdetare mbetet zgjedhja e parë. Vizitorët nga Kosova janë shndruar në miq të përhershëm pasi çdo vit i kalojnë pushimet verore në Durrës. Megjithatë, ata shprehen se po përballen me një rritje të çmimeve. Çmimet nuk janë gjithashtu të shtrenjta, jo. Nuk janë. Krahasim me vitet e kaluara është çik më shtrenjtë, po nuk janë shtrenjtë. Mirë, shumë bukur, por me çmimet janë rritë. I njohur si plazhi i madh nga ura e Delanit deri në Plepa, ka pritur edhe fluksin më të madh të vendasve dhe turistëve të huaj, ndërsa pritet të kulmojë gjatë muajit gusht, kur edhe numri i migrantëve që kthehen atje për të kaluar pushimet verore është më i lartë.